Të dashur dëgjues, dëgjoni buletin e shkurtër të lajmeve në gjuhën shqipe. Në normalitet kthehen ekonomia dhe shoqëria në 14 maj pas shumë muajsh lockdown dhe agon një realitet i ri për herë të parë që nga fillimi i pandemisë rreth një vit e gjysmë më parë. Nga nesër hiqen SMS për lëvizjet e qytetarëve, qarkullimi lejohet deri në orën 12:30 minuta pas mesnatës, hape turizmi dhe blerjet brenda në dyqane do të bëhen pa takim. Në 17 maj hapen qerdhet dhe në 21 maj kinemat verore. Si pas mjekve specialistës së mundjeve infektive, ata që dëshirojnë të shkojnë në ishu duhet të kenë ose një certifikat vaksinimi, ose një test molekular negativ të kryer para saj të 2 orësh, ose rapid test negativ, ose self-test negativ. Në të njëjtën kohë, në nivelin epidemiologjik, kishim një rënje të vogël të numrit të pacientëve që kurohen në klinikat e terapisë intensive, por për fat të keq u regjistruan një numër i lartë i vdekjeve me nga koronavirusi. Në 24 orë të fundit, sipas njoftimit të Organizatës Kombëtare të Shëndetit Publik, në Greqi u regjistruan 2489 raste të reja me COVID-19. Numri i përgjithshëm i rasteve të infektuar nga koronavirusi arriti në 369.554. Gjithashtu 52 pacientë me COVID-19 humbën jetën, ndërsa që nga fillimi i pandemisë në Greqi janë regjistruar gjithsej 11211 vdekje. 707 pacientë kurohen në gjendje të rëndë në klinikat e terapisë intensive. Në spitalet e vendit ushtruan dhe 318 pacientë të tjerë me COVID-19. Mbi 4 milion vaksinime janë bërë deri në 12 maj, nga të cilat rreth 1.4 milion qytetarë janë vaksinuar dhe me dozën e ditë. Gjithashtu vazhdon vaksinimi banorëve të ishujve. Sipas programit Liria Kancer, deri në fund të qershorit, të gjithë banorët e prehëm të 19 ishve, më të mëdhenjë do t'jenë vaksinuar me vaksinën Johnson & Johnson, që është me një dozë, dhe deri në fund të muaj do të përfundoj në 36 ishujt të tjerë. Ndërsa, në 32 ishujt më të vegjel, tashmë ka përfunduar procesi vaksinimit. Kryeministri Kiriaku Mitsotakis do të ketë sot një seri takimesh në Pallatin Maksimum. Konkretisht në orën 10:30 minuta, zoti Mitsotakis do të takohet me kryeministrin e Serbisë Ana Vrabic në orën 12:30 minuta me kryetarin e Bashkisë së Selanikut Konstantin Zerva, në orën 16:00 do të takohet me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, ndërsa në orën 18:00 do të takohet me presidentës kolektive të Bosnjës së Hercegovinës Milorad Dodik. Presidenti i Republikës Katerina Sakellaroglu filloi një vizitë treditore në Aleksandrupoli me rastin e përjetorit të qëllimit të qytetit. Gjakdezje në lindjen e mesme me të pak të 72 vdekur me distire 14 fëmijë nga bombardimet izraelite në rripin e Gazës dhe Izraeli numëron 7 viktima me distire dhe një djalë 6 vjeç. Qeveria izraelite miratoi një plan për intensifikimin e operacioneve ushtarake kundër objekteve në Gaza. Përfundoj me parashikimin për moti, sipas shërbimit kombëtar meteorologjik sot parashikohet në përgjithësi moti kthjellët me re të përkohshme, në Egjion Veriut vazhdimi do të jetë deri 6 vallë. Moti i mirë në Atik, ndërsa temperatura në Afrim do të variojë nga 14 deri në 28 gradë Celsius dhe në rajonet bregdetare deri në 26 gradë Celsius. Edhe në Selanik do të ketë motë të mirë me vranësira të përkohshme lokale në pasdite, ndërsa temperatura do të jetë nga 13 deri në 25 gradë Celsius. Të dashur dëgjues, ditën e mirë dhe miru dëgjofshim. Thank you.